Lexojmë dekretin e Presidentit të Republikës. Dekret për emërimin e Këshillit të Ministrave. Në mbështetje të neneve 93, 95.1, 96, 97, 98 dhe 99 të Kushtetutës, pas zhvillimit të zgjedhjeve të përgjithshme për Kuvendin e Republikës së Shqipërisë të datës 25.4.2021, rezultati përfundimtar i të cilave është shpallur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes vendimit numër 21 datë 13/7/2021 me propozim të Kryeministrit numër 4281 datë 11/9/2021, si dhe pas administrimit të informacionit prej organeve lizbatuese për verifikimin e kandidatëve të propozuar si antar të Këshillit të Ministrave, dekretoj. Lexojmë formulën e betimit. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Ftojmë antarët e Këshillit të Ministrave të betohen. Zoti Edi Rama, Kryeministër. Betohem. Zoti Arben Ahmetaj, zëvendës kryeministër dhe ministër i shtetit për ndërtimin dhe programin e reformave. Betohem. Zonja Olta Gjaçka, ministër për Evropën dhe punët e jashtme. Betohem. Zoti Niko Peleshi, ministër i mbrojtjes. Betohem. Zoti Bledar Çuçi, ministër i brendshëm. Betohem. Zonja Delina Ibrahimaj, ministri i Financave. Betohem. Zonja Belinda Balluku, ministër i Infrastrukturës dhe Energjisë. Zonja Evis Kushi, ministër i Arsimit dhe Sportit. Betohem.
Zoti Ulsi Manja, Ministër i Drejtësisë. Betohem. Zonja Elva Margariti, Ministër i Kulturës. Betohem. Zonja Frida Krivca, Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Betohem. Zonja Ogerta Manastirliu, Ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Betohem. Zonja Mirela Kumbaro Furxhi, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit. Betohem. Zonja Elisa Spiropali, Ministër i Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin. Zonja Edona Bilali, Ministri i Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes. Betohem. Zonja Bora Muzhaqi, Ministri i Shtetit për Rinin dhe Fëmijët. Betohem. Zonja Milva Ekonomi, Ministri i Shtetit për Standardet e Shërbimeve. Betohem. Pas bërjes së betimit, nga të gjithë antarët e Këshillit të Ministrave, procedura e betimit konfirmohet e realizuar dhe kjo ceremoni deklarohet e mbyllur. Ju urojmë antarëve të Këshillit të Ministrave punë të mbarë.